Si që në reglamë ekonomike, sa është vështirë për qytetare që shtretuat starti i taksive, si dhe që ditë sotme, banorët e loqës Kalabia kanë protestu kundër vendimit për plan rregullues. Ju si komunë, çfarë do të ndërmani? Po, taksi, ne kemi mbajt çmimin e transportit urban, më thoni kemi mbajt aty ku ka qenë, për kundër faktit që ngritja është e madhe e çmimeve të naftës, pra në këtë mënyrë ndihmojmë qytetit edhe qytetarve. Taksi është, janë biznese dhe është kërkes e tyne për shkak të rritjeve të çmimeve, pra nuk ka sens ekonomik për ato biznese të mbijetojnë, pra ne nuk dojmë që t'i mbysim ose bizneset se ato krijojnë punë. Më thonë është një balans, po ashtu edhe taksit nuk janë nevoj bazike, më thonë janë faktikisht një luks që mundet me u pa, për këtë arsye edhe duhet me bo një baras pesh mes masave që ne ndërmarim, po ashtu edhe aspekti tjetër është që me stimulu përdorimin e trafikut urban, po ashtu edhe me intervenimet tona urbane, tash që mundësojmë edhe hapjën e hapsinave publike, që mundësojmë në zonën qendër, për shembull, të stimulojmë edhe përdorimin e trafikut urban sa më shumë që është e mundur, sepse ato fonde shkojnë drejt për drejt mrapa në shërbime për qytetarët tonë. Pyetja tjetër, po rreth Kalabrisë, po, kemi marrë këtë vendim, kemi marrë vendimin për arsye se procesi në bazë të cilit është marrë vendimi nuk ka qenë aspektin procedural i mirëfillt, dhe më thonë ka mungu drafti ose ka mungu kjo pjesa teknike, edhe është marrë ad hoc vendimi për me rrit densitetin për 1.8 për shembull në 2.4, pa pas ndonjë analizë, ndonjë bazë, nëse e dim që kur bën ngritjet e tilla, duhet me pas parasysh që çdo ngritje densitetit ka nevojat e veta, ka nevojat për shkolla, për hapsira të gjelbërta, për vende rekreative, për qendra mjekësore familjare, etj. Pra nuk mundesh me marrë një vendim me ngrit densitetin prej 1.8 deri në 2.4 pa e bën një analizë të mirëfillt. Unë jam zotu që kjo analizat do të bëhen edhe do të kryen deri në shtator, mirë po, densiteti mund të jetë 2.4, nështë atë duhet me jetë edhe maj lartë, apo këpëtën, mirë po nuk duhet më erën vendimet tila ad hoc ku nuk më erët parasysh vlera shoqërore. Janë vetëm metra katror, nuk mundemi ne të vazhdojmë dërtimin e kryqëtetit tonë vetëm bazë të metrave katror, tuk e janë ashkallu vlerat shoqërore. Më thonë ose jetën e njerëzve, dhe në qka se kemi problemet maja që i shkaktojmë qytetit. Pra kjo është arsyeja pse, dhe nuk është në dam të qytetarëve, është faktikisht për të mire në qytetarëve.